Sasitë e reshjeve të dëborës janë rënje në mbar botën pasi temperaturat arriten për shkak të ndryshimeve klimatike. Sipas analizave dhe hartave të reja nga klimatologët e administratës kombëtare të oqeanit dhe atmosferës, mungesa e dëborës nuk është aq e padëmshme dhe nuk do të thotë vetëm se do të ketë më pak punë me lopatat gjatë dimrit, mund të çojë në rritjen e ngrohjes dhe të prish disponueshmërinë e ushqimit dhe ujit të pishëm për miliarda njerëz. Shkencëtarët e klimës thonë se ardhmja e reshjeve të dëborës është mjaft e qartë. Një botë më e ngrohtë që do të thotë që uji i akumuluar në atmosferë do të bjerë në tokë si shi dhe jo borë. Është e mundur që në të ardhmen e afërt ndryshimet klimatike të shkaktojnë stuhi dëmërore më ekstreme dhe disa vite me rritje të rreshjeve të dëborës, por me rritjen e temperaturës globale do të ketë më pak vite të tilla. Përfundimisht ligjet e termodinamikës nënkuptojnë se gjithnjë më shumë nga ajo borë do të kthehet në shi. Dëbora gjithashtu nuk do të bjerë në një mënyrë lineare. Në vend të kësaj ka një pikthese, që do të thotë se kur arrihet një prag i caktuar i temperaturës, mund të presim që humbja e dëborës të rritet. Kjo do të thotë që shumë vende nuk do të përjetojnë rënje masive të rreshjeve të dëborës. Tashmë ka pasur një rënje prej 2.7% të rreshjeve vjetore globale që nga viti 1973. Tendenca e rënjes është veçanërisht e dukshme në gjersinë e mesme të hemisferës veriore, zona në veri të tropikëve dhe në jug të Arktikut, ku jeton pjesa më e madhe e popullsisë së botës. Më pak rreshje dëbore do të thotë gjithashtu më pak borë që grumbullohet. Kjo është thelbësore për furnizimin me ujë sepse vepron si një rezervuar natyror, duke ruajtur ujin si borë gjatë periudhave veshi dhe më pas duke lëshuar në formën e borës së shkrirë kur uji është më i vështirë për t'u arritur. Kërcënimi për furnizimin me ujë nga rënja e rreshjeve të dëborës është më i theksuar në zonat që nënshtrohen cikleve me ekstreme të ngritjeve dhe uljeve të rreshjeve, siç është klima mesdhetare e Kalifornisë. Perëndimi i thatë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës merr më shumë se 50% të ujit nga grumbullimi i borës. Zbuloi një studim i vitit 2017. Ky studim parashikon se nivelet e borës në perëndim do të vazhdojnë të bien me më shumë se 1/3 deri në vitin 2100 në ngrohjen globale. Në vitin 2015 u krye një studim që tregon se 2 miliard njerëz që marrin ujë nga shkrirja e borës janë në rrezik të madh për një reduktim të sasisë deri në 67%. Këto përfshin pjesë të Azisë Jugore, të cilat mbështeten në shkrirjen e borës, Himalajet, Mesdheu, duke përfshirë Spanjën, Italinë dhe Greqinë, dhe pjesë të Afrikës së Veriut si Maroku.